Më shumë se 1 milion raste me koronavirus janë regjistruar në gjithë botën. Sipas shifrave të fundit, një tjetër moment i rënd historik ndërsa bota merret me pandeminë që po përhapet shpejt. Rreth 53.000 veta kanë vdekur dhe më shumë se 200.000 janë shëruar. Shtetet me më shumë të raste aktive në botë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spanja, Italia dhe Gjermania. U deshën një muaj e gjysmë që nishin mi rastet e para të regjistruheshin, ndërsa shifra 1 milion u arrit pas dy vishimit të rasteve gjatë javës së kaluar. Në anën tjetër, edhe Kosova po përballet me krizën e pandemisë, ku deri më tani janë regjistruar 126 raste me COVID-19. 10 prej tyre janë shëruar dhe ka vetëm një viktimë, sipas dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë.